Në kushtet kur Aleksandër Vučić dhe Albin Kurti takohen her pas here me ndërmjetësues Bashkimit Evropian në Bruxelles, por takimet e tyre nuk kanë rezultate pozitive. Lind natyrshëm pyetja zoti Bajrami, a duhet vijojnë këto takime? Takimet faktikisht janë bërë pa efektshme, që kur ka ardhur Kurti në pushtet, për faktin që kryeministri i Kosovës në një mënyrë ka anashkaluar aleatin ton strategjik si që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke mos i përfillur as rekomandimet e tyre që janë shumë dashamirëse, sepse ne pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës si Kosovë nuk do të ekzistonim si shteti pavarur. Prandaj këtu është një lajthitje, një gabim që Albin Kurti do duhet reflektonte dhe të rikthehet aleatëve strategjik që ka Kosova, në kuptimin edhe konsultativ, për qenë sa më i përgatitur dhe më i fuqishëm përballë Vučićit në çdo lloj trojeze dhe bashkëbisedimi me të, sidomos kur bëhet fjalë për çështjen e normalizimit ose të njohjes së dy shteteve në mënyrë të ndërsjellë. Në kushtet kur takimet dështojnë, cili duhet jetë plani B, si duhet veprohet, a duhet një platformë tjetër, çfarë duhet të ndodhë? Gjithmonë ne du t'i kthehemi vetes son, konsultohemi brenda faktorit shqiptar, kryesisht edhe me shtetin shqiptar, sidomos me shtetin shqiptar, por edhe me aleatet tanë siç e përmenda më përpara, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me disa nga aleatet tanë të fuqishëm brenda Bashkimit Evropian. Në të njëjtën kohë du të theksojmë këtu se edhe Bashkimi Evropian nuk është interesuar që ta përshpejtojë këtë proces për faktin se ka mjaft kontradikta brenda vetë Unionit dhe kjo nëse Bashkimi Evropian donë që ky proces negociat është ketë një rezultat, ato do duhet spari të ushtronin presion ndaj Serbis dhe presioni më i mirë ndaj Serbis do të ishte sikur 27-ja e Bashkimit Evropian në tërsi të anjifte Republikën e Kosovës, pra edhe 5 shtetet mos njose të njihnin Republikën e Kosovës dhe kjo do të ishte një hap shumë përpara, shumë cilësor drejt rrumbullakosjes se procesit e negociatave midis Kosovës dhe Serbis.